Kosovë, lexova dje në për portale dhe media për një fakt që nëse është e vërtet, besoj se është i rëndë, djegjen e mustaqeve dhe të gishtit, mustaqeve të Adem Jasharit dhe gishtit të Isa Boletinit. Çfarë ka ndodhur në mjekësinë ligjore në Kosovë? Deri me tani Esmeralda nuk është se mund ta themi me siguri. Ajo çfarë dihet është se në Institutin e Mjekësisë Ligjore ka pas një incident ku për shpaktën si baza saj që është thënë deri me tani, për shkak të instalimit të rrymës, pra të energjisë elektrike, ka shpërthyer një zjarr, me rast ka shkaktuar edhe disa dame në materialet që kanë qenë aty, qoftë në pjesën e dokumenteve, qoftë në prova gjëra çfarë kanë qenë duke u ruajtur në këtë institut. Fillimisht doli se është katruar edhe këto dy që ti përmende, pra që kanë qenë duke u ruajtur nga themelusi, do të thaja, i këtij instituti, pra doktori Arsim Gërxhaliu, por me pas prap pati pra zyrtar të këtij instituti që thanë që realisht nuk ka ndodhur një gjë e tillë. Them drejtën, deri me tani është pak si mjegull edhe kjo çështje, nuk e di mende sakt, sepse dje patëm edhe fotografit e dikujt ku ai tregon se realisht gishti ta zon, po edhe ajo pjesa e mustaqeve të zotit komandon legjendar janë ende aty. Tani prapo them nuk është se ka diçka të qartë dhe nuk e dim, po pati pra raportime se janë shkatruar, pastaj pati mohim se kjo gjë ka ndodhur. Ajo çfarë dihet pra është se aty ka pas një zjarr dhe ka pas dëmë, po që të paktën është thënë se nuk se janë të mëdhaja si dëmë. Megjithatë mbetet të shihet dhe të qartësohet këto ditë besoj, sepse aty është duke u bërë hetim normalisht, sepse është pak e çuditshme Esmeralda dhe nuk po duhet të ngrej dyshime gjëra të tilla, por e gjithë kjo ka ndodhur në një moment kur ministria e drejtësisë Albertina Haxhiu po intervistoi për rastin e Astrid Deharit, një aktivisti të duhet të shkoj pak, është zoti Basha në një komunikim me gazetarët. Kam Kosovë Gjocin për të mbyllur bisedën me të. Kosovë ndjes. Atëherë, për të përfunduar me atë çfarë ka ndodhur. Siç po thoja, gjithë kjo ndodhi kur, domethënë në periudhën kur ishte edhe përvjetori i vdekjes së Astrid Deharit, një aktivisti i vendosjes i cili ende vazhdon të hetohet si rast dhe nuk dihet nëse ka qenë vrasje apo vetvrasje. Ka pas gjithmonë domethënë debate tashra mes pozitës opozitës, vetvendosja si opozitë premton se do të zgjidhet këtë rast apo të jetë në pushtet, por që deri më tani nuk e ka bërë. Dhe gjithë kjo pastaj edhe dje fakti pra që është djegur një pjesë e institutit, rrezikut se mund të jenë zhdukur edhe ato dy dëshmi, po them, siç janë mustaqet e komandon legjendar apo gishti i Sabelitinit, normalisht që bëri që të ketë një debat të ashpër dhe akuza të rënda sa i përket keq menaxhimit që i është bërë këtij instituti, këtij institucioni nga ana e pushtetit aktual. Dhe normalisht prapo them uroj që dalë pa vërtet fakti që këto dy dëshmi janë zhdukur, janë prishur, sepse normalisht do të ishte një humbje e madhe sa i përket vlerave, po them, historike dhe dëshmive për atë se çfarë dhe kush kanë qenë ata njerëz.